Çdo gjë mësohet kur ti ke mjetet e nevojshme dhe ne i kemi këto mjete. Platforma jonë ofron një trajnim hap pas hapi me video, të cilat janë të përkthyer edhe në gjuhën shqipe, edhe nëse nuk dini anglisht nuk ka asnjë lloj problemi. Do mësoni pra çdo gjë nga zeroja. Cila do jetë tani puna juaj e përditshme? Mjafton 2-3 postime në rrjetet sociale, në ato rrjete që ju tashmë i keni, në Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn, YouTube, ku të doni ju. Mjetet të tjera që ne përdorim janë disa aplikacione si Canva, CapCut, me të cilat ne krijojmë videot dhe fotot, dhe këto na i bëjnë krijimin e këtyre videove një proces argëtues, por edhe të shpejtë. Po ku do t'i gjejmë materialet, si do t'i bëjmë këto materiale? Është shumë të thjeshta, mund t'i krijojmë vetë, Chat GPT-n e kemi shok të ngushtë. Për ditët kur ju jeni të zënë, edhe nuk mund të futeni, kemi disa materiale të gatshme, të cilat ju mund t'i përdorni me njëherë, sepse gjatë gjithë kohës duhet ta keni marketingun aktiv në mënyrë që të krijohet algoritmi. Po jo vetëm kaq, ju nuk do jeni vetëm. Unë do jem gjithmonë pranë jush si mentoria juaj personale. Por pas meje kemi një ekip të tërë që na udhëzon me strategjitë më të mira që ekzistojnë për të pasur një profil sa më perfekt.